Sportin e zi ndahet para kohe nga jeta futbolisti legendar italian. Një lajm i hidhur ka ardhur mëngjesin e sotëm për futbollin italian dhe jo vetëm. U nda nga jeta në moshën 64 vjeçare legjenda Paolo Rossi, pas një betaje të gjatë me një sëmundje që e kishte prej kohësh tumor në mushkëri. Italiani cili lindi në Prato do të jeti paharueshëm për shkak të botrorit të vitit 1982, vit kur ai do të konsiderohej si hero pasi shënoi 6 gola dhe fitoi këpucën e art, topin e art, si dhe çoi trofeun e kupës së botës në shtëpi. Ndeshja e tij historike ishte ajo ndaj Brazilit, kur me një hat-trick eliminoi Amerikano-Latinët nga botërori me një performancë që është konsideruar si një nga më të mirat në histori.